Nga cili e pret golin e parë ditën e sotme? Tani unë javën e kaluar thash s'u pëlqen si kalleshi dhe si Kemi kalleshi bërë bëri debat golin me gjatë për penalti. brojën dhe javën e shkuar. Por që shpresoj këtë herë të jetë nga ndonjë nga lojtarët e rinj, Muçi, Daku, që edhe ata të ndihen edhe pak më me vetbesim, sepse tashmë Asani është mësuar që shënon gola shumë të mirë, edhe Seferi e provoi atë dëshirën e edhe emocionin e triumfit, kështu që do doja ndonjë nga lojtarët e rinj. Çfarë mund të themi për rrugtimin e kombëtarës mbas kësaj ndeshje me Ishujt Faroe, Lika? Ka qenë një rrugtim, do thoja, fantastik, më i mirë që kemi pasur në historinë e kombëtarës tonë. Ndeshjet, golat. Kemi shënuar 12 gola deri më tani, kemi psuar vetëm 4. 4. Dhe interesant është fakti që nuk kemi psuar asnjë gol në Air Albania. Dhe kjo është çështje. Jemi vetëm bashkë me Francë që nuk kemi psuar gol gjatë këtyre eliminatorëve. Është diçka që të ngre moralin. Është diçka shumë pozitive që ka arritur të krijojë Silvinho, do thoja. Kush është më keq në grupe, kush është më mirë? Përsa i përket ndeshjeve dhe golave? Te grupi jonë. Te grupi jonë është Ishuj Faroe që është ekipi më i dobët, ndërkohë që ne jemi më të mirë për momentin. Por që besoj që do konfirmohemi mbrëmjen e sotme. Në aspekte të tjera për statistika, mund të përmend që kemi 7 ndeshje që nuk mundemi. Është një rrugtimi më i mirë që kemi pasur ndonjëherë në historinë tonë në fazën eliminatore. Dhe çfarë mund të thuash për Silvinho? Do të thoje që ka krijuar një skuadër fantastike. Mund thuash shumë në fakt, sepse në fillimet e tij u parajgjikua apo jo? Jo, nuk ka eksperiencë trajner, ka qenë gjithmonë ndihmës. Ka faktet që nuk e kam parajgjikuar edhe kur humbëm në Poloni, ekipi dha shpresa, krijoi një atmosferë shumë pozitive. Trajneri që në prezantimin e parë që bëri në Tiranë kishte krijoi një atmosferë shumë pozitive, është një trajner i gjithditur, do të thoja, di shumë gjuhë tuaja. Është shumë i sjellshëm me gazetarët, me futbollistët. Do të thojë ka krijuar një atmosferë zemrën me komunikim. Ka krijuar një atmosferë shumë të mirë brenda grupit. Duket edhe në fushën e lojës, besoj. Nuk ka asnjë futbollist që ka folur kundër tij apo edhe ndonjë gazetar që mund të flasë kundër tij. Edhe pse ka pasur kritika për brojen, por që janë shuar ditën e dieshme. Kritika për brojen, kemi folur gjëra gjatë për brojen, po ta nisim edhe një herë bisedën. Lenida ka mbështypjen, ka argumenta pafund.